Këto pamje tregojnë momentet kur një avion tenton të ulet në aeroportin ndërkombëtar të Stambollit në Turqi, por papritur është shkët në pistë. Përpasoi 3 persona humbën jetën, ndërsa 183 të tjerë mbetën të plagosur. Nga përplasja, avioni u nda në 3 pjesë. Një ditë më parë mediat turke nuk raportuan për viktima, por këtë të njëjtë 3 prej të plagosurve humbën jetën nga plagët e rënda. 6 persona të tjerë ndërkohë janë në gjendje kritike për jetën. Avioni low cost i linjës ajrore Pegasus Airlines ishte nisur nga qyteti Izmiri drejt Stambollit. Pilotët nuk mundën të bënë një ulje normale për shkak të modit të keq, me shira të dendur dhe me era me shpejtësi maksimale. Ndërkohë aeroporti është mbyllur për kohësisht dhe të gjitha fluturimet e parashikuara janë shtyrë deri në zbardhjen e plotë të ngjarjes së rëndë.